Unë e di që kapiteni është një prej lojtarëve kryesor që vjen prej çatij qyteti. Tash apo punohet pak me gjeneratat e reja të na e nuk po kemi kualitet mirë për me sjell edhe me pas një lojtar standard, për shembull me lut 30-35 minuta, apo ku është problemi aktualisht e basketit e na? Puna me Trin Kosovë është jashtëzakonisht shqetësuese, domethënë për mendimin tim është tu punu shumë pak, thuj se asnjë klub nuk ka që seriozisht është ka punon me Tri, që ka shumë keq, edhe mendoj që basketbolli i Kosovës shumë shpejt ka mini pasojat e kësaj. Puna kapitenit, unë mendoj që kapitenin mund është me zgjedh, kushdo që e zgjedh të cakton shembull pi klubit, po kapiteni edhe mundet mu, si me thonë, e merr edhe respektin e ekipit, kështu që po edhe unë pajtona me ty që ka kapitena që me gjithë respektin dhe Anesit Gashit që përmendur për Mitrovic që është kapiten në letër, si me thonë. Mendoj që është edhe fat kur dikush i qytetit arrin me qenë një pjesë e mirë e suksesit të klubit edhe ka një rol të rëndësishëm në ekip, ajo e shton vlerën edhe ekipit edhe qytetit, edhe mendoj që edhe për njerëzit e qytetit është një kënaqësi shumë e madhe dhe unë jam vërtet i lumtur që gjatë këtyre viteve ka mujt me qenë ma marrëmendja që një pjesë kogja e rëndësishme e çdo suksesi të yllit, po ma marrëmendja që kisha mujt me thonë për veti që nuk kam qenë ai kapiteni që është i zgjedhur në letër, dëshiroj me mendu që kam qenë dikush që ato e ka respektin, do me thonë e ka meritu si prej trajnerëve ashtu edhe prej bashkëlojtarëve të ekipit. Po normal që është me pas lojtarëve në dorë në ekip cilët janë konkurrent, jo vetëm në lojë, por ne i themi edhe në garderob, me pas një lloj hierarkie që edhe lojtarët e huaj kur të vinë, me pa që këtë ekip pas ka lojtar që nuk muj me bo bash ka duhet me respektu, si me thonë dikon, me në që është një vlerë shtesë e ekipit.